Po më intereson edhe po e du një mendim sincert, karakterizuar si njeri sincert, a të vjen marre për rezultatin e PISA-s? Kjo është një problem shumë serios, në të cilën unë mendoj tash nuk po duhet të folsh shumë sinqerisht. Që kena akuzu vazhdimisht qeveritë e kaluame, më keq se qeveritë e kaluame na ka dalë çike. Keq me po vetë dërsim, po unë pretendoj që jam i sinqert në krejt për përgjigjet që i baj. Është qetësuese kjo gjendje, po në diçka është e sigurt. Tash, muni prap me reflektu me thonë, ha, që e ky i paterica e vetë vendosjes. Po nuk mundet një proces edhe një problem strukturor që e kemi pasna jo vetëm prej luftës e kënej, po ne i bartëm pasoja edhe të para luftës për të slatën e PISA-s. Për shkak se procesi i arsimimit, fështirësit objektive që i kemi pas vitet 90-a, për periudha e formësimit edhe kuadra dhe profilit në nivelin e mësim dhënjës edhe mësim dhënjës, ajo është do të thotë një proces i gjatë. Ne kemi dështu si shoqëni në do të në bazë rezultatet e PISA-ve, po flas prej para luftës e këndej, fatkeqësisht deri tash nuk është po një rezultat domethënës, unë besoj që efektet edhe investimeve që në cilët kjo qeveri ka bën investim shumë të madh, sidomos në pjesën e edukimit të hershëm, edhe me ndarje bugjetore. Në fakt po, edhe në nivelin e gjerdhës, unë mendoj që qerdhëve katri kanë dhënë. Po, se ato vendoset bazamenti, po tani është edhe aspekti i reformës edhe i kritereve edhe mënyrës se qysh kanë marrë diplomat edhe mënyrës se si janë funksionuar në sistemin arsimor. Unë mendoj që rezultatet e reformës arsimore janë afatmes me mundën me u po tek lëvizja vetë vendosje ka thirr që në vitin e 5 ose 6 mundën më vret efektet e angazhimit edhe në rast se shkon në një kështu në një konsistencë vazhdueshme reforma, për çka unë besoj që ka angazhim në Ministrinë e Arsimit, mund vren tek mas 5-6 viteve, po kjo është një problem strukturor, jo vetëm i pas luftës. Në të katastrofale rezultatet, po... Lëvizja vetëndosje ka tir një konferencë për media dedikuar rezultateve të vlerësimit ndërkombëtar të arsimit PISA. Do të pse duhet më gjykuni partia të opozitare për qasjen kritike? Qysh? Pse duhet më gjyku për qasjen kritike dhe që në njënën prej atje indikatorve në rrasë i ki 90 suksese që ati i ki 10 që nuk kanë avancu, nuk ka profesionalizëm kërkon. VV kërkon seancë tjerë zakonshme për rezultatet e PISA-s. Mirja kanë bërë. Lami para 7 vjetëve vejë. Mirja kanë bërë. Para 7 vjetëve. Jo tjerë seancë tjerë zakonshme. Në shdo vend normal, ministrasimit dhe të më ndrejqe. Në çdo vend normal, pas një rezultatit t'il, ku... A du të me shkarku ministrën? Për shvetë, nuk i ta kontina me full, nuk i ta kontina me full, po... Po që shmëre është bashkëkryetar në një partit koalicion. Në vajmëre është bashkëkryetar në një partit koalicion. Ure, veç përdu me pyt, a du të me shkarku arbrinë në kontin? E dhe ti me konë dhe këta kolegët e ndërum këtë në studio, me i bo ministra të arsimit, unë nuk mendoj që për 2 vite më në dëshmën zotën e PISA. Jo, jo, mu është problem strukturor, nuk mund është mërë në 2 viteve me pas. Unë mendoj, bindja ime... Unë mendoj që rezultatet e PISA-s në rrasë e vazhdojt me një punë intensive dhe në 3 vite të ashtë, mund është në orë mas 5 vite. Cëllë e lishë për arsimin e të të vëtu asë një. Për shkak të qamis, tjeder. Nuk është ministria arsimin e diçka që mundet me mbrojt, as Albin Kurti, as Faton Peci, as Kërkush. Rezultatet janë përkesim i gjendjes së para 4 vjetëve.